Jena për Kosova info. Kosova info. Po, mesajë ytë për 28 nëntorin. Unë ne kam në mesajë ndryshëm. Hajde. I vetëm për 28 nëntorin. Po. Po, gëzohëm që 28 nëntorin shtëmë edhe një vit ma shumë për pamërsis, e tokën tonë kumëtarët madhe, po edhe për 25 janarin, e prodhojo në makinën e parë shqiptare, edhe prezentohet në Torino. Ua, e ku që prodhon? Unë jam prodhus i makinës. Ti je prodhus i makinës parë shqiptare? Në cilin vend? Në Torino e prodhojmë, tani dëbim edhe fabrikën këto gjithë qysh në Kosovën me dhonë punëturin shqiptarë, edhe me dhonë punë shqiptarëve, me dhonë armëri shqiptarëve, edhe gjenerat aftjere me dhonë shkollim industrial, dizajnit. Do një me marë punëtor të Kosovës? Ma dhonë gjithë qysh. Sfar mundimi është me bo një prodhu një makinë shqiptare? Edhe qysh do kjetë një makinë, sepse është një lajmë ekskluziv? Po. Ka ideja? Ideja është ta e pëzotu. A e kini najtë foto diçka? Ja, shumë ekskluziv, nuk tjetë sen. Qatë ditë kush vjen e shef, që do një maharë më 25 janar, në Torino. Në Torino. Në orat 18 është premje, world premje exclusive presentations, tani edhe me 17 këtu e bina në Kosovë. Na e pas miftesën prej kujtë? Qëndrim Thaçi. Qëndrim Thaçi. Fondatori, pronari, arrera automobili, dizajnir dhe ingjenjeri makinerisë. Jete? Jam unë. Na e morëm ftesën publik, drejt për drejt prej Kosova Info. Për Kosova Info e morëm ekskluziv një super lajmë për 28 nëntori një mesaj bombastik me super lajmë. Kjo është na krenomi kur një djallë ashiri edhe vjen edhe na thot e kam një super lajmë edhe thot dhe e bojna makinën shqiptare. Kjo është ajo rinia jonë. Kjo është ajo që na krenomi edhe ju përkulmi njerëzve që din edhe ata që kryin shkollë. Shumë faleminderit dhe për komplimentet. I ri jam, po jo aq shumë i ri, po punoj për rinin tonë, se unë atë mundësi që këm pas me bagë në Kosovë ose këtë do që t'jë një Itali ose në Gjëmarin nuk këm pas, po unë jam aje që e qëli rrugë tani për gjenërata të reja. Këm pas me këtë punë para 2 vite, faktësisht këtë projekt ka pas me qenë 2017-2018, po tani e këm nërru planin, tani e këm këthy dhe njërë planin. Nënë që këta është nështë me të vërtej të realizu planin që prej 2017 se këm bo këtë design, që këni me po, ka me po këtë bota, edhe kam realizu këtë makinë, është modeli, së pari është vetëm një model, imbyllur, po janë këtë matematika përfunduar të homologimit që më një paralele dhe prodhota në makina. Po të shumë i do bileta në këto... Fibula, po. Do më në marë neve, do më në i pagu biletat. Qo se këni dëshirë, shkojmë? Po. Hajde. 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 Shkojmë na drejt për drejt. Oke, hajde. Të dashër me që sot këtu jam me Qëndrim Thaçin, i cili sot sërprizën që në e ka boneve, po në realizon. E këtu jena të Fibula, përshëndetje Qëndrim. Përshëndetje. Qësht je? Mi falemderi. Qësht ke ditaj për i ty sot? Stresune. Pse? Takime dhe shumë nxanë normal, akull rrugës, edhe njështë kujdusohen, po unë e këmë mjë mundu së ma shpejt marë. Kërkojnë djesë pak për vënesë. Erdhe, taman në kohë erdhe. 2 minuta o banua dhe thotë jam kërkojnë djesë. Kështë që na ja falimi. A shkojnë amrena? Po, zërë. Hajde. Oke, hajde. Mirita, përshëndetje. Hajë, se kaloni. Ajni mirë? Familje? Mi familje. Lutem, ajnë biletat gati që e këmë pasë për usim për përëndin, për Kosova Info, për 23-in dhe 25-in gjashtin. Gjëtaj si pas kërkesës. Falemderit. Shumë falemderit. Falemderit për bashkurimin, shumë suksese juve. Shumë falemderit. Ja këllë përshëm. Shumë, perfekt. Oke, faleminderit shumë. Fibula. Qëndrimin a i ka rezervu të Fibula për të dashur mesh, do të janë informoj pak ma shumë. Që që na do të jena me datën 23-24, apo? Në dorën këtë së bashkë, Ministerit, me tirane. Kërët këna me fluturu bashkë, dhe këtë këna me bo edhe video tjera në aeroplan, në aeroport, edhe diri ku zbresmi atje, këna mu kanë kërët bashkë. Shumë falënderi, jenë mirë së ardhëm, si ju thashë?
fan de fibula, fan de cizgiu. Ok, on e ta që kam dy pytje për fibulen. Kërkujna falje që pëtë marmi kohën. Që shur gjendja më rana fibule? Së duke e njësur se fibule është një ndër kompani turistike me madhja në trevat shqiptare. A jenë pregaditur për sezonën që do të vjenë, tash pas liberalizimit vizave? Po, sigurisht, Fibula si lider në fushën e turizmet është përgatitur edhe për periudhën e pas janarit. Do me thoni një përgatit edhe pas janarit e për sezonën verore, sepse duke ditur që shqiptarë do të kanë qash mënyrën e qarkullimit edhe në për vene bregdetare, ku jeni jo përfaqësues në ato vene, ku kanë drejt me udhëtu edhe pa viza, jeni përgatitur edhe këtë aspekt? Dijam, ne me thonë drejtën gjithmonë kemi qenë përgatitur, kemi pas të me thonë, kemi ofru destinacione treja, si lider që kemi qenë fushën e turizmet, po sigurisht që edhe prej janarit jemi edhe më të përgatitur me destinacione treja. Ok, ishte kënaqësi që ishmi pjesë e juja. Faleminderit shumë. Të dashur mi që une veç fibulen nuk është hera parë që po udhëtoj me fibulen, sepse pronarët e fibulës unë i kam edhe mi që shumë të mirë, kështu që gjithë shka e mirë, mesin e të mirës. Faleminderit që ndrimi që nga më ka zgjedh mu dhe Kosova Info me udhëtu bashkë për një gjo shumë të rëndësishme, sidomos për Kosovën, po edhe për gjithë shqiptarin, kështu që pas pak me diçka shumë të madhe dhe mos e humbjes një rastin, sepse gjanat e bukra vetëm në i sjelmi, e ju mbetë dhe dashur me shtë nga klikoni e të nga sugjeroni support, sepse është diçka e mirë. Ja vazhdo.